KPK djek prokurorin, përfaqësuesi OMN na tha se bleu bukë te kasapi. KPK vendosi sot të shkarkoj nga detyra prokurorin apelit të Durrësit Bujar Hoti, pasuria e të cilit është rritur me 31 herë gjatë viteve që ka ushtruar detyrën duke kapur vlerën e 24.8 milion lekve. Si pas KPK, Hoti qalon tek deklarimi një trualli në spital të Durrësit dhe një apartamenti për të cilin ai ka deklaruar se e ka bler për 23.000 euro, ndërkohë që ka marrë kredi 70.000 euro për të. Çështja e apartamentit ka hapur një debat gjatë seancës dëgjimore mes vetë prokurorit dhe përfaqësuesit të OMN-s. Ai ka ironizuar prokurorin duke thënë: "Ju po na thoni se keni bler bukë te kasapi dhe prisni që ne ta besojmë këtë. Ne këtu presim të na thuash të vërtetat. Ju folët dhe për kursime që nuk i keni deklaruar asnjëherë. Morët një kredi 70.000 euro dhe këto para përfunduan në llogarinë bankare personale të një administratori firme." Ndërkohë Hoti është kundër përgjigjur se gjithçka e ka fituar me punë dhe se askush s'ka kuraj t'i kërkoj llogari për anën ekonomike. "Kam 32 vite që punoj si hetues. Askush s'ka kuraj të më kërkoj anën morale dhe ekonomike. Kam standard dhe jam përplasur me grupe kriminale të ndryshme. Kam luar mbi 60% të Shqipërisë dhe për këto jam shpërblyer. Moto kam vetëm punën dhe s'kam asnjë vërejtje apo ankesë," ka thënë prokurori.